Contraten sollte nun schreien, El Haida Dani. El Haida, një njeri du të merte një rëndësi tjerë zakonshme në jetën tënde. Unë thash është njeri që të besoj kryeve për në ti. U flasë për Ricardo Kochante. Margherita e ti. Erke Margherita Bella. Sabe. Nuk e kështë të kënduar mas këndë në duet. Ashtë e vërtet. Dhe ta besoj. Sot, nëse do të përkufizoje, ose nëse do të shkruaj e autobiografi në jetës tënde, cilat do të ishte fraza që të dedikoje Ricardo Kochantës? Është maestro, ja. Është mësuesi. Është artisti. Me të vërtet, është ai që më mësoj kaqë shumë, më dha një besim aq të madh, sa i ndjehem me të vërtet shumë emocionuar kur flas për të. Dhe ai ndihet shumë emocionuar kur flet për ty. El Haida, ne Ricardo Kochantën sigurisht mund ta kishim në këtë program. Sigurisht mund vinte edhe nëpërmjet një video mesazhi. Nuk e di ai ndjeni që është në një tur. Është po. Ndodhet në lëvizje. Megjithatë në mënyrën e tij, siç është një mjeshtër i rrallë, ai është, shije pak. Signora Mecho e Kara El Haida, un po lexoj direkt në shqip, jemi në udhtim. Na vjen keq, por nuk mund të jemi me ju te kontrata. Por me kënaqësi për një herë tjetër. Faleminderit për interesin dhe urime El Haidës për impenjimin e radhës. Dhe përshëndetjet me kortezin e mjeshtër Kochantës. Është i mrekullueshëm. Është SMS-ja që ka dërguar në celular, unë kam qenë në kontakt me të, me asistentin e tij, me bashortën për shkak të impenjimit. Është e vërtetë, është në një impenjim që ka të bëjë edhe me atë që do jemi impenjuar unë në vitin 2016. Çfarë është ky impenjim? Nuk do të them sonila të lutem, nuk do të them. Tani, morëm vesh vitin 2016. Është Ricardo Kochante. Nuk presim që të niset në një anije hapsinore drejt Marsit. Po. Do bie bor në 2016. Do bie, jo bor, jo, Qamet ka për të bërë se bor. Është 2016. E leta unë të të provokoj gjithë ditën të, të të fillet të përmënd Sanremon, të të fillet të përmënd koncertin recital që më përmënd me të. Dhe unë nuk do të temas një gjë. Dhe ti nuk do të thuash asgjë. Me gjitha të një kuptuam të gjitha, Ricardo Kochante nuk është sot, por ditë i tjetë për ty. Shohen pak. Posso stare fermo Con le mani nelle mani Tante cose devo fare Mister Kochante Prima che venga domani E perché quel suo sorriso possa ritornare ancora Splendisone domattina come non hai fatto ancora E per poi farle cantare le canzoni che hai imparato Io le costruirò un silenzio Che nessuno ha mai sentito Sveglierò tutti gli amanti Parlerò per ore ed ore Abbracciamoci più forti Perché lei vuole l'amore Poi corriamo per le strade E mettiamoci a ballare Perché lei vuole la gioia Saliamo su nel cielo e prendiamone una stella perché Margherita è buona, perché Margherita è bella. E Margherita è dolce, perché Margherita è vera, perché Thank you.
Margherita è tutto, ed è lei la mia pazzia. Margherita, e Margherita, Margherita, adesso è mia. E ndau me ty Margheritën. Erdhi në Shqipëri të përjeton të përballjen tënde të parë me publikun shqiptar, që ai shumë të donte, u vlerësua nga presidenti i Republikës. E mban mend këshillën e tij për suksesin dhe famën që do të priste më pas, do të niste një etapë re në jetën tënde. Po. Cila është këshilla më e vlefshme që të ka dhënë? Këshilla më e vlefshme ishte ajo që nuk duhet harroj asnjëherë priardhjen time dhe ta fusja gjithmonë muzikën, elementin shqiptar që un kam brenda meje, shqiptaren që un kam brenda në atë çfarë un bëj. Pasi merr të shembull veten e vet, një origjinë vietnameze, vietnamita, dhe më thoshe e ka përdorur gjithmonë me shumë kujdes dhe me shumë elegancë në gjithçka që ai ka bërë në karrierën e vet dhe ka qenë diçka suksesshme. Dhe me këtë këshillë, me këtë mbështetje, Elhajda fitoi The Voice, fitoi kontratën me Universal për të patur edhe këngën singullin e saj të parë. Është vërtet. Baciami e basta. E shoj. Che saremo sole mare. Non tocco più la terra se saremo sole mare. Non tocco più la terra se mi leghi al vento del tuo respiro che non basta mai. E sai che c'è, c'è che mi fai volare. Sepse jo vetëm kënga, po Heart Attack është një ndër programet më suksesshme të Agon Channel. Është vërtet. Po mirë, në Agon Channel presin surpriza. Është vërtet. Duar në të punë televizionin. Po ja këtë e bëra për të dua shumë. Në fakt, kush është ylli në këtë rast? Kush e ka bërë kontratën e vërtet? Në të vërtet e ka bërë mika ime më ngushtë, është Orsula Mema, dhe është e mrekullueshme. Tani të dhemi një sekret publikut, e lajtën, po tani një rep, gjatë ditëve që ishim në programit e kthejnë gjithmonë kokën anti, sepse aty është ulur. Ai dajte, afro bak. Nuk dalim, është pagrim. Nuk dalim. E ke bërë sakrificën një herë, nuk bën. Është shoqja, midja jote më e mirë. Fotografe profesioniste? Po, një fotografe shkëlqyer. Një fotografe shkëlqyer. Faktikisht jam njëru kështu që të mbonte disa fotografi, një set fotografik ndër të parët që bëja para 4 viteve në Mosgaboj, thola. Po. Dhe o shila do të vendos këtu se ko ka vetëm andej kthehet për mirë. Do shoqë shoh andej më mirë. A çdo ulu këtu? Karike për karike. Është ajo që e kam gjithmonë pranë, është ajo që më mbështet, është ajo që më thot të mirat dhe të këqijat ashtu siç janë. Më thot gjithmonë gjëra siç janë dhe më ndihmon në mënyrë të jashtëzakonshme dhe është një mike perfekte do thoja. Mike, vendosha ke nevojë për këshillën e saj, sepse siç thash nis një etapë re. Është një sukses i jashtëzakonshëm, fama. Përballi një me famën. Deri në atë kohë është përballur me suksese, por tashmë niste fama për një publik shumë milioner si ai italian. Si po e përjetoi El Hajda? Ishte një moment pas fitores së Voice-it, që unë nuk dija ku jam sot në mëngjes dhe nuk dija ku do zgjohesha nesër, pasi eventet ishin kaq shumëta dhe turi që bëm në atë ver ishte kaq i ngjeshur me të vërtet një sukses do thoja, pasi kam pasur mundësi të njoh nga afër gjithë mbështetësit e mi më të mirë. Atë ver doli dhe albumi im i parë, i cili quhej El Hajda Dani. Dhe ishe një moment drastik, një ndryshim drastik në jetën time dhe me të vërtet aty fillo të kuptoja çfarë do të thotë të jesh të bësh këtë punë. Lodhje te masë të madhe fizike, psikologjike mbi gjitha, por
Në fund të ditës një ndjesi kaq e bukur që po realizoj atë që unë dua dhe po bëj atë që unë dua. Fuqitë e talent show, e vërtet. Pushtet i talent show në Itali është i njohur. Mjafton kujtojmë që pjesëmarrës edhe në talent show të tjerë u bën më një herë brenda vitit edhe fitues Sanremos, ëh, më kujtohet Marco Canta, Elio Scanu, Emma Marrone etj etj. Pra, fuqia e talent show-t, mendoje që dhe kjo rrugë për ty do të ishte, do të përshkonte po të njëjtin itinerar? E mendoja, me sigurisht, madje filluam dhe punën për këngën që do merr pjesë në Sanremo. Por le të themi që nëse kënga Bacha Mje Basa dhe albumi im i parë u bën një kohë, një periudhë 15 ditore, nuk mund të lejoja vetes që të merja pjesë në Sanremo me një këngë të realizuar në kaq pak kohë, doja që të ishte ajo perfektja dhe doja që figura ime dhe performanca dhe pjesëmarrja ime të ishte të përfaqësonte mua dhe të mos prisje 2016, nuk kuptoj, au kuptoj. Prisim 2016. Nuk ka ndonjë. Doja që të ishte çdo gjë në kohën e vet. Dhe të ishte ajo që unë doja. Suksesi. Unë e di se kush janë parë që ndjenë aromën e suksesit. Edhe në një mënyrë e duan, por dhe e përdorin. Shqipat? Janë të parët, është normale, në shumë vëndë të botës janë të njërë artistët që ata shohën pra në politikanëve të caktuar, o për simpati personale, kauza, ideologi, nuk ka asgjë tjerë zakonshme. Edhe ty nuk s'ka në lësh njërës të historie, pra, letëmi që Vanity Fair, për shumë, në një artikull gjatë të dedikuar, pyetjen e parë këtë kishte, uaj, Lajda ke dalë në një selfie me kryeministrin shqiptar? Është vërtet. Edi Rama, ti si ndjen këtë interes politikës, politikanëve ndaj tij? Sigurisht është diçka për cilën në fillim habitesha dhe thoja si ka mundësi dhe e thoja babit pse ai është ai që ndjek politikën në shtëpinë tonë më tepër. Por politikanët janë ata që kanë dorë vendin tonë dhe të mendosh që të njohin me gjithë angazhimet atë të shumta që kanë gjatë ditës dhe unë mendoj për të mirën e vendit tonë, sepse ta thash më përpara jam ai person që mendon dhe shikon anën pozitive. Dhe të njohin dhe mbi gjitha vinë dhe të kërkojnë të bëjnë një foto, një selfie me ty. Ka qenë një moment mjaft i çuditshëm kë, por me vërtet një moment shumë i bukur. Më është bërë shumë çefi. Kur pas fitores Voice-it më vinin mesazhe nga zonja Josefina Topalli, nga kryeministri i para dy viteve zoti Sali Berisha, nga Edi Rama, kryeministri sotëm dhe unë merja mesazhe, një 19 vjeçar që merr mesazhe nga kryeministri i Shqipërisë dhe ullhecësit e vendit tënd. Ata kam zgjedhur presidenti, kryetari i kuvendit, kryeministri dhe lideri i opozitës. Mund të ishin dhe shumë të tjerë. Por Elajda, frikën se mund të përdorësh politikisht. E ke patur? Imazhit mund të përdoret në një moment të caktuar. Po, patjetër mund të përdoret, sidomos në momente të nxehta të politikës, siç janë fushatat elektorale. Ku ti ke përgjigjur edhe më nxehtësisht, nuk mund të tripa përmendur një moment, kam frikë të lejuar një simbolik politike, gjithsesi të përdorur në një takim të ndin me publikun shkodran. Po, është e vërtet. I respektoj pa fund këto figura shqiptare, politikanët tonë. Por nuk dua, deri kur ta vendos unë nëse dua të jem pjesë politikës apo jo, nuk dua që ajo çfarë më bëj të merret si për fushatë, të përdoret për fushata. Duat më mbështetem për artin që bëj, për muzikën që bëj, e mirë e keqë, si të qovë duat më mbështetem për atë dhe të mos përzihem dhe i sa ta vendosun në anën politike. Dhe është drejt. Elajda, e majta po e djath me ideologjit e tua, me bindjet e tua, nisi suksesi, për vijua, ti përmonde pak më parë, albumin të në të parë, unë duat shihem pak prej këngëve ti. Bacio mi e basta, fa mi gira la testa, no che non basta, rifare un po' e mi scambiaci le labbra, e sapere che non te ne andrai, almeno che ritornerà, non goodbyes, non tears to cry.
Në cilët këngë je ti? Pavarësisht se e dëgjuam dhe nga mësuesit dhe nga ata që të njohin mjeshtrat që ke mundësi të pashtershme në shumë zhanre. Po ti ku je vetë? Ku ndjehesh ti? Ndjehem në këngë si kjo që do përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision. Jam tek këngët energjike të jashtëzakonshme. Më kanë thënë muzikant, më kanë thënë që jam më mirë tek blues and jazz, por unë ndjehem më tepër tek ballad dhe soul. E lajta tani mund thuhet që ti ke një karrierë në Itali.